Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më krishtin ja ku jemi së bashku në takimin ton të përditshëm mesazhi i ungjillit të ditës. Jemi në datën 9 janar dhe kjo ditë është dita e diel, dita e Zotit, ku ne krishterë ortodoks duhet të shkojmë në kishë në takimin ton me Perëndin dhe të marrim pjesën në misteret e shenjta dhe të kulluara, pra në kungatën hyjnore, sipas përgatitjes që bëjmë ashtu siç na ka mësuar kisha në ortodokse dhe këshillës së atit ton rrëfyes. Kjo djel që e djela pas të ofanis, prandaj kisha mblidhet pas të ofanis, pa gëzimit të Zotit, ose quhet uji dhe i bekuar. Në këtë të djel, kisha në afron, lexojmë nga ungjilli si pas Mateu, kapitulli 4, vargu 12 dhe në vargu 17, dhe ne do përqendrojmë vetëm në vargu 17, vargu i fundit, që na thuhet që atëherë Jesu i zuri të predikoj e të thotë, të ndoni se u afron mbretëria e qieve. Zoti Krishti fillon predikimin e tij njësoj siç e filloi dhe Joan parencët e pakëzor, pra pendoni se u ofron mbretëria e Perëndisë ose mbretëria e qieve. Po kush është në fakt mbretëria e qieve dhe mbretëria e Perëndisë? Mos janë dy mbretëri? Jo, është një mbretëri, si e Perëndisë dhe e qieve është e njëjta gjë, sepse ashtu si qiejt janë vendi ku qëndron Perëndia dhe mbulon dhe është si për tokës, kështu pra mbretëria e qieve do të thot mbretëria e Perëndisë. Dhe etrit e kishës son ortodokse kanë thënë se mbretëria përfaqëson vetë mbretin. Pra, kur Zoti Jezu Krisht biri i Perëndisë, i bërë biri njeriu, erdhi në tokë, në dimensionin tokë, kohë dhe hapësirë, dhe ai u shfaq në lumin e Jordanit si biri i dashur i Atit dhe Shpirti i Shenjtë zbriti në formë pëllumbi, atëherë filloi mbretëria e Perëndisë të shfaqet midis njerëzve dhe mbretëria e Perëndisë është atje ku është Krishti, ku është mbreti. Dhe sa është Krishti me ne, ne jemi afër dhe pjesë e mbretërisë së qieve. Sot, mbretëria e Perëndisë ose mbretëria e qieve është e dukshme në kishën tonë ortodokse, në përmjet ungjillit, fjalëve të Zotit, dhe në përmjet mistereve të shenjta ku transmitohet hiri i Zotit Krisht e besimtarët. Por, ajo është e padukshme, dhe nuk është në një vend të caktuar, por qëndron në zemrat e besimtarve. Deri në ardhin e dytë të Krishtit. Ne presim që mbretëria e Perëndisë ose mbretëria e qieve është e njëjta gjë si thash, të bëhet e dukshme dhe të shihet në gjithë botën, sepse sot ajo është e lokalizuar aty ku është kisha jonë ortodokse, ku kryen misteret e shenjta dhe në zemrat e besimtarve. Por ajo do bëhet e dukshme dhe do jetë e shtrirë në të gjithë globin, kur të vijë Zoti Krisht për herë të dytë, do të krijojë qiellin e ri dhe tokën e re, dhe atëherë ai do të vijë të mbretërojë bashkë me të gjithë besimtarët, të cilët do të ringjallen prej së vdekurish dhe do të mbretërojë me Krishtin në jetë të jetëve. Dhe Zoti do të jetë i gjithë në të gjitha. Por mënyra për ta rigjetur mbretërinë e qieve është pendimi. Prandaj edhe Zoti Krisht tha këto fjalë, pendoni se mbretëria e qieve është afër. Pra, edhe Shonjohan parencët e pakëzor këto fjalë tha, pendoni, por edhe Krishti tha pendoni. Ne duhet të dimë çfarë është pendimi. Pendimi është të qenurit i vetëdijshëm, i largimit ton nga Perëndia dhe një rikthim tek ai. Pra, një rikthim 180 gradë. Fjala pendim ose metanoia, që thuhet sipas etërve, do të thot ndryshim i mendjes, ndryshimi i mentalitetit dhe jetësor dhe rikthim nga rruga e gabuar. Mëkati na largon nga Perëndia që është jeta dhe na çon në vdekjen shpirtërore dhe trupore, sepse si thot apostulli Pavli, paga e mëkatit është vdekja. Pendimi na rrezikon te Perëndia që është burimi i jetës dhe na fut përsëri në jetën e përjetshme, duke na bashkuar me Zotin që është burimi i jetës, na rikthen në parajsë nga cila na dëboj mëkatis të gjyshor i Adamit dhe mëkatet tona personale. Shënjë angu i arti, kjo ati madhi kisës thot, pendimi i hap qëllin dhe na fut në parajs. Kur Adami mëkatoj, vdekja nuk plakosi me njerë, si që shikojmë në librin e Zanafilës, por Perëndia i dakon njeriu që të pendohet. Si njatë njeri dashës, Perëndia ju ofrua shkelsit, pra Adami dhe Evës, duke pyetur Adam ku je? Adami u përgjit dhe tha, dëgjova zërin tënd i trembull dhe u fshea dhe jam lakuriq. Perëndia përsëri për ta nxitur Adamin të pendohet dhe të rrëfehet, tha, po kush të tha që je i veshur? Mos vall hëngër nga fruti që unë të ndalova,
të provoje. Shësimon teologu i ri, një tjetër ati malë i kishë son, thot që përëndia mi këto fjalë, duke që kërë shtyn Adamin dhe i thot, eja në vete, shila kurisin tënde, dhe këtheu përsëri në lavdin që kishe dhe vish robën tënde, robën e dritës pra. Rëfe me përësim më katin që bëre, didi ash për nga je fsheur, për me e kërkon të fshiesh? Thuaj, po, zoti dash, më katova, duke shkelur porosin tënde, më shiro. Por nuk thot këto fjalë Adami dhe nuk pendohet, sepse po të pendoj dhe ti thosht e përëndis më katova, do të qëndron të në parajs dhe nuk do të pëson të ato që hoqi dhe me një fjalë do të fiton të atë koj që humbi në hadë, pra në botën e vdekjes. Adami më katoj, por djalli e shtyu të më katoj akoma më shumë dhe nuk e la të pendohet, sepse a i ja holi fajn Evës, pra i tha Zotit gruaj që ti më bëre, ajo më dha frutin e ndaluar. Kështu Adami, që ishte përgjegjësi kryesor dhe nuk do të dëgjonte gruan, atëre akuzoi Zotin si shkaktar në mëkatin, duke thënë se ti e më bëre grua. Por, prandaj, mospendimi i Adamit, detyrimisht e largoi Adamin dhe Evën nga parajsa. Si shna thuhet e libri i Zanafilës, kështu, a jetë dëboj njeriu dhe vendosi në lindje të kopshit dhe denit kerubimet, që vërtisin nga shdoan një shpat flakëruese për të ruajtur rrugën e pemës së jetës. Pavarësisht se Adami dhe Eva, si na thot tradita e kishës sonë që u larguan nga parajsa, u penduan dhe qëndruan 40 ditë e 40 ditë duke agjëruar, ata nuk mund të hynin përsëri në parajsën nga ku ishin larguar, sepse gjërat mëkati i papenduar i kishte çuar shumë larg dhe nuk mjaftonte vetëm pendimi i tyre, duhej një sakrificë për të shlyer mëkatet e njerëzve, sepse është gjaku që bën shlyerjen e fajeve për jetën, a thot libri i Levitikut. Prandaj erdhi në tokë Zoti Krisht, si Adami i dytë, si qingji i Perëndisë që ngre mëkatet e botës, siç e tha dhe shën Johan Parenci të pagëzuar, dhe Zoti Krisht me gjakun e tij në kryq bëri shlyerjen e mëkateve tona dhe hapi përsëri rrugën që kishte mbyllur Adami dhe Eva, rrugën për të hyrë në parajsën e humbur, dhe i ftoi të gjithë njerëzit nëpërmjet pendimit dhe besimit në Krishtin, me anë të pagëzimit në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë, ata të kenë mundësi të hynë përsëri në mbretërinë e Perëndisë, në qiejt që ishin mbyllur, por tashmë u hapën. Prandaj edhe kjo diel quhet e diela pas Stefanisë, sepse ka lidhje me pagëzimin e Zotit Krisht në lumin Jordan, që na bëri të dukshëm Birin e Perëndisë dhe qingjin e Perëndisë që shtyr mëkatet e botës, por na krijoi edhe ne mundësinë që me anë të pagëzimit në emër të Atit, Birit e Shpirtit të Shenjtë, ne të na hapet rruga dhe të na jepet mundësia për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë që e përjetojmë në këtë botë në zemrat tona dhe pritet të bëhet e dukshme në ardhen e dytë të Krishtit. Të dashur më Krishtin, këtu mendoj ta mbyllim edhe takimin ton të përditshëm për takuar në takimin e ardhshëm. Ju uroj një të diel të bekuar, Zoti me ju dhe miru pafshim në takimin tjetër.